por unë dua theksoj fort këtu para jush. Përgjegjësinë morale që drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit Artan Didi ka marrë sot duke u dorëhequr për dhënë mesazhin e fort dhe të qartë të dinjitetit të policisë shtetit që ne po rilindim ashtu siç presin qytetarët. Marrja e kësaj përgjegjësie prej ti është akti kuptim plot i vullnetit tonë të përbashkët për të ndërtuar mes 1001 vështirësive objektive. Po edhe ashtu përballë plot pengesave artificiale të politikës së baltosjes, frymën e lishmërisë, modelin e transparencës dhe moralin e mos fshehjes për para përgjegjësive që duhet a mishëroj çdo punonjës i policisë shtetit. Për para kësaj pasyre të pastër, modelit tonë të ri për policinë e shtetit, e kam fare të pamundur të mos shpre neverin më të ndjerë ndaj atyre që vazhdojnë të luftojnë e gërsisht për ta kriminalizuar policinë e shtetit dhe qeverin tonë me shpifjet nga më shtazaraket. Ata që deri dje manipulonin skena krimesh, prova e dëshmitarë, mohonin krime të ndodhura në mes të ditës, shpiknin komplote e puqe me gazetar, e me prokuror, e me president dhe me opozitar, po e po, sot bubullojnë se Mark Frokun e pas ka mbrojtur qeveria për ta përdorur si dëshmitar të rrem. Ju njoftoj se edhe për këtë do të çojmë më njëherë kallëzim penal, qoftë unë, qoftë kryeministri i Shqipërisë.